إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtar, përpara se të fillojmë hutben desha t'u tregoj vëllezërve, alhamdulillah, Allahu ka lehtësuar që kjo xhami është bërë 3 kace. Kështu që kush nuk ka vend këtu mund gjithën ka dytë. Ka vend ka dytë, dhe kur plotësot ka dytë ka vend ka tretë. Që nuk keni pse shtrëngoheni shumë, mund shkoni edhe në kat dytë ngjiteni lart nga shkallët dhe dinin kat dytë. Këtë do mund ta kem parasysh gjithë vëllezërit dhe pse duhet shkruaj diçka aty fatikisht që për jashtë që ta dinë ata të cilët nuk e dinë. Vazhdojmë me temën tonë për tauhidin. Temë e cila është tema kryesore dhe më madhështore në këtë gjithësi. Është tema e njësimit të Allahut subhanahu wa taala. Allahu i madhëruar, i cili është krijuesi çdo gjëje, furnizuesi i krijesave, ai që ka në dorë jetën dhe vdekjen e tyre dhe çdo dëm e dobi është vetëm në dorën e tij. Njësimi i tij është gjëja më e rëndësishme për njeriu. Ai që e njëson Allahun, ai fiton. Dhe ai i cili nuk e njëson atë, ai ka humbur me një humbje të përhershme. Duke vërejtur argumentet e Kur'anit dhe të Sunetit të Profetit sallallahu alaihi wasallam, do vëmë re që tauhidi është në 2 forma ose 2 lloje. Lloji i parë është tauhidi i dijes, dhe lloji i dytë është tauhidi i veprës, i punës. Dhe vini veshin këtyre çështjeve o vëllezër, sepse këto janë çështjet më të rëndësishme të Islamit. Njohja e tauhidit është çështja më kryesore që duhet njohë çdo person që i thot vetes musliman. Dhe nuk justifikohet njeri me ignorancë në këtë çështje që të thotë jo unë nuk e dija, jo unë nuk pata mundësi, unë isha i zënë, isha i preokupuar, isha duke u marrë me dynjan, nuk justifikohet tek Allahu i madhëruar. Përderisa ai e ka mundësi ta mësojë dhe nuk dëshiron ta mësojë. Nuk justifikohet njeriu duke thënë që unë isha i marrë pas dynjas. Kjo është çështje më kryesore që duhet ta di çdo person që i thot vetes tij musliman ose kot i thot vetes tij musliman. Por ndryshe kot i thot vetes tij musliman. Tauhidi është 2 lloje në bazë të vëzhgimit të përgjithshëm të argumenteve të Kur'anit dhe Sunetit. Lloji i parë është tauhidi i dijes dhe lloji i dytë është tauhidi i veprave. Tauhidi i dijes ka për qëllim, kanë treguar dietar, qëllimi është që njeriu ta njësojë Allahun në dieninë e tij, ta di atë që i takon Allahut madhuar dhe ta pranojë atë me zemrën e tij. Edhe tauhidi i veprave është që veprat e tij njeriu, të cilët quhen adhurim, ato vepra që quhen adhurim, t'ia dedikoj vetëm Allahut subhanahu wa taala. Tek lloji i parë të tauhidit dijes hyn 3 gjëra.
Ta njësosh Allahun e madhur në emrat e tij të bukur. Të besosh që emrat e tij janë ato që ka përmendur Allahu në Kur'an dhe Sunet. E dyta është ta njësosh Allahun në cilësitë e tij të plota, në të cilat nuk ka mangësi në asnjë aspekt, ta njësosh duke i pohuar ato cilësi, pa i deformuar ato dhe pa i shëmbullyer ato me cilësitë e krijesave, sepse Allahu nuk ka shembull. Dhe krijesat nuk i ngjajnë Allahut dhe Allahu nuk i ngjan krijesave. E para është njëherë ta njësosh Allahun në emrat e tij, e dyta ta njësosh Allahun në cilësitë e tij dhe e treta është ta njësosh Allahun në veprat e tij. Allahu subhanahu wa taala është i vetmi krijues, i vetmi furnizues, i vetmi i cili jep jetë dhe u merr shpirtin krijesave, i vetmi i cili ka në dorë dëmin dhe dobinë e krijesave. Edhe këto çështje janë pjesë e domosdoshme e besimit të muslimanit. Të gjithë ne duhet ta njohim këtë çështje në mënyrë të përgjithshme dhe duhet ta njohim edhe disa detaje të kësaj çështje, të cilat do vinë hutbë të ardhshme inshallah. Duhet besojmë që Allahu është i vetëm në emrat e tij, i vetëm në cilësitë e tij, edhe i vetëm në veprimet e tij. Vetëm ai krijon, vetëm ai di gajbin, vetëm ai ka në dorë dëmin dhe dobinë e krijesave. Edhe vetëm ai furnizon krijesat. Edhe çështjet e ngjashme me këto të cilat i përfshin fjala që janë veprat e Allahut subhanahu wa taala. Njësimi i Allahut në këtë çështje është njeriu ta di në formë të sigurt që Allahu subhanahu wa taala është ai i cili ka këto dhe nuk i ngjan krijesave, as krijesat nuk i ngjajnë atij dhe nuk lejohet i mohojë ato, por duhet i pranojë. Edhe mohimi i njerëz për tyre e nxjerr njeriu nga feja islame. Dhe lloji i dytë i tauhidit është tauhidi i veprave, që njeriu ato vepra të cilat i ka quajtur Allahu adhurim, t'ia dedikojë vetëm Allahut subhanahu wa taala. Lutjen t'ia dedikojë vetëm Allahut. Mos i lutet askujt tjetër veç Allahut. As të vdekurve, as të gjallëve, as një lloj krijese tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, vetëm Allahu meriton që ti lutesh. Dhe ai është krijuesi dhe nuk është krijesë. Dhe ai ka ndorë çdo gjë dhe nuk është si krijesat e tij. Lejse kemi thli shay, nuk ka si ai asgjë. Gjithashtu t'ia dedikosh atij lutjen, agjërimin, namazin, sadakan dhe çdo vepër ta bësh me sinqeritet vetëm për të arritur kënaqësinë e tij. Këtë është një pjesë e atyre veprave të cilat njeriu duhet i bëjë vetëm për Allahun subhanahu wa taala, dhe kryerja e tyre për Allahun quhet adhurim. Edhe kush i bën ato vetëm për Allahun quhet njësues, edhe kush i bën ato për dikë tjetër veç Allahut, duke e bashkangjitur atë me Allahun ose vetëm për dikë tjetër veç Allahut, ai quhet mushrik, mohues i të vërtetës, i ka bërë shok Allahu subhanahu wa taala dhe vendi i tij është në xhehenem nëse nuk pendohet para vdekjes. Allahu subhanahu wa taala ka folur për tauhidin Kur'an gjerë dhe gjatë. Dhe u ka sqaruar atë njerëzve me argumente të shumta, edhe me shembuj të shumë që ata ta kuptojnë atë. U ka sjell nga të gjitha llojet e shembujve të cilët janë nevojshëm për njeriu që ai të kuptojë rëndësinë e tauhidit dhe peshën e rëndë që ka shirku, edhe sa gjunafi i rëndë është ai tek Allahu subhanahu wa taala. U ka sjell aty argumente nga vetët e tyre, argumente nga krijesat e tjera, argumente nga qielli, nga toka, nga dielli, hëna, nata, dita, i ka bërë Allahu të gjitha argumente për njeriu, që ai të kuptojë me anë të këtyre që krijuesi i cili e meriton të adhurohet është vetëm Allahu. Ai është vetëm i krijues dhe vetëm ai e meriton të adhurohet. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an nuk u ka sjell shumë argumente njerëzve që ai është vetëm krijues, sepse kjo është çështje e qartë dhe u tregon njerëzve në mënyrë të sigurt që ai është krijues, pa u vonuar në argumentimin që ai është krijues dhe nuk ka krijues tjetër, sepse kjo është çështje shumë e qartë. Ai sa profetët do të thoshin popujve të tyre, "E fillahi shakkun fatir as-samawati wal ard." A ka dyshim në krijuesin e qiellit dhe tokës, domethënë që nuk dyshon te kush Allah është krijues. Ai sa dhe mushrikët e Mekës e panonin që vetëm Allah është krijues. Wa la in sa'altum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Nëse ti i pyet ata mushrikët e Mekës në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, kush i ka krijuar ata do thonë Allahu. Atë pse shpifin duke i bashkangjitur Allahu diçka tjetër në adhurim?
Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala ka sjellë shumë argumente në Kur'an, në të cilët u sqaron njerëzve që ai është krijues, ai është furnizues, ai është rregullues i çdo gjëje, për t'u treguar përderisa Allahu është i tillë dhe ju e pranoni këtë me anë të kësaj duhet të shkoni tek e dyta, që është ta adhuroni vetëm Allahun. Përderisa vetëm Allahu është krijues, përderisa vetëm Allahu është furnizues, përderisa vetëm ai ka dorë çdo gjë në univers, atë vetëm ai meriton të adhurohet. Këtë ka përmendur Allahu subhanahu wa taala shumë edhe në forma të ndryshme, forma e parë e argumentimit për çështjen e adhurimit vetëm Allahu subhanahu wa taala është çështja e argumenti i krijimit. Ka treguar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an që vetëm ai është krijues dhe përderisa është vetëm ai krijues, vetëm ai meriton të adhurohet. Ka thënë Allahu i madhëruar: "Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fi as-samawati wal ardi kullun lahu qanitun." Thot Allahu i madhëruar, ata thanë Zoti Allahu ka fëmijë, kështu thanë, i pastër është Allahu, ai ka çdo gjë që është në qiell dhe në tokë. Në shpronën e tij. Edhe çdo gjë është nënshtruar atij, bediu samawati wal ard. Ai është shpikësi i qiejve dhe i tokës. Ka shpikur Allahu subhanahu wa taala, i ka bërë të pashembull të qiellit dhe tokën. Nuk kanë pas shembull përparshëm qiellit dhe tokën dhe i ka bërë Allahu nga asgjëja e qiellit dhe tokën. Dhe përderisa Allahu subhanahu wa taala që ka krijuar si tyre, thot nuk ka Allahu fëmijë. Domethënë mos adhuroni atë person të cilin e pretendojnë njerëzit që ai është fëmia e Allahut, se Allahu nuk ka fëmijë. Sepse është vetëm krijues dhe dikush tjetër nuk ka krijuar. Po të krijon dikush tjetër, ai do quhesh i adhuruar, dhe do kishte më shumë se një. Prandaj ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Ma takhadha Allahu min walad, o ma kana ma'u min ilah." Nuk ka pas Allahu fëmijë. Dhe nuk ka pas të adhuruar dhe as nuk ka të adhuruar tjetër me të, thot. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun. Thot edhe sikur të kishte të adhuruar tjetër veç Allahut, atëherë çdo i adhuruar do merrte krijesat e vetën vete. Për këtë jeti kuptohet e para gjë një që ai i cili duhet të adhuruar, ai patjetër që duhet krijoj. Se për ndryshe nuk e meriton të adhurohet. Edhe përveç Allahut askush nuk krijon. Dhe këtë gjë kanë pranuar dhe mushrikët e Mekës. Dhe përderisa vetëm Allahu krijon, atë vetëm ai e meriton të adhurohet. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq." Atëherë do shkonte çdo idhull, çdo i adhuruar do merrte atë që kishte krijuar vet. Po të kishte pas më shumë se një të adhuruar të vërtetë në dynja, në univers. Dhe do përpiqeshin që të mundnin njëri tjetrin. Subhanallahu amma yasifun, pastër është Allahu nga ajo që i shoqërojnë. Dhe përderisa nuk shikon çrregullime në univers, dhe nuk shikon zënka të universit me njëri tjetrin, kupto për kësaj që gjithë ky sistem i njëjtë që ecën në univers tregon që ai i cili ka krijuar vetëm një. Edhe përderisa që ka krijuar vetëm një, atëherë vetëm ai është i cili meriton të adhurohet. Kjo është një prej mënyrave që tregon Kur'ani, në cilën na shpreh neve që vetëm Allahu subhanahu wa taala e meriton të adhurohet me anë të krijimit të krijesave. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum." O ju njerëz, adhurojeni Zotin tuaj i cili ju ka krijuar juve. Do ta adhurojeni, pse ta adhurojmë? Sepse ju ka krijuar. Adhurojeni Zotin tuaj i cili ju ka krijuar juve. Ka thënë dietarët, ky është urdhri i parë që ka dhënë Allahu i madhuar në Kur'an, në të cilin urdhri i parë në përgjithësi në gjithë Kur'anin, në të cilin tregohet dhe urdhërohet njeriu për të adhuruar vetëm Allahu subhanahu wa taala, pa i bërë ti shok. Edhe arsye pse duhet ta adhuroj është sepse vetëm Allahu është krijuesi, është furnizuesi, i cili u ka shtruar njerëzit tokën, u ka bërë të përshtatshëm për jetë, u ka zbritur shiu nga qielli me radhë. Kjo është mënyra e parë e argumentimit të Kur'anit për çështjen e tauhidit. Mënyra e dytë që ka përdorur Kur'ani për çështjen e njësimit të Allahut subhanahu wa taala është që Allahu i madhuar ka treguar për këtë lloj sistemi të rregullt që ka vendosur në univers, me anë të cilit njeriu duhet argumentohet që Allahu është vetëm një, edhe është i vetmi i cili meriton të adhurohet. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "O ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bikum, o ja'alna fiha fijajan subulan la'allakum tahtadun, o ja'alna as-samaa'a saqfan mahfuza wa hum an ayati muridun." Thot Allahu subhanahu wa taala: "Ne kemi bërë tokën, kemi vendosur në tokë përforcuese, do të thonë malet, që të mos lëkundet toka, do të thonë toka nuk lëkundet.
Edhe kemi vendosur në të rrugë që ju të udhëzoheni. Edhe kemi bërë qiellin, e kemi bërë strehtë të mbrojtur. Por ata largohen nga argumentet e Allahut subhanahu wa taala. Domethënë, Allahu më dhuar mand këto argumente që u tregon kemi bërë këtë, kemi bërë këtë, kemi bërë këto, u tregon njerëzve këto përdesa ju i pranoni që ka bërë Allahu. Atëherë, a mundet edhe a ka mundësi që njeriu me logjik të barazojë dikë tjetër që nuk ka bërë asgjë për këtyre, ta barazojë me Allahun subhanahu wa taala? Prandaj Allahu më dhuar thotë në disa ajete mushrikëve, hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni. Ky është krijimi i Allahut. Dhe ju më tregoni çfarë kanë krijuar ata që ju thot i drejtoni dhe adhuroni përveç tij. Çfarë kanë krijuar ata? Më pas thot Allahu më dhuar po në këtë sure thot inna shirka la dhulmun adhim, shirku është padrejti e madhe. Të barazosh atë që krijon me atë që nuk krijon. Afa man yakhluqu kama la yakhluq, afala tadhakkarun. A është njësoj si ai që krijon dhe ai që nuk krijon, a nuk përkujtoheni o njerëz? Man kësaj Allahu më dhuar tregon njerëz përderisa Allahu është i vetmi që krijon, atëherë është i vetmi të cilët duhet të drejtojnë njerëzit. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka vendosur tokën, edhe e ka bërë atë të përshtatshme për jetë, edhe ka vendosur malet që toka mos lëkundet, e ka bërë rrugët për njerëzit, e ka bërë qiellin mbrojtje, dhe unë ka sistemuar në lloj forme të tillë që njeriu të ketë përshtatshme për të jetuar në ta. Edhe ka vendosur tokën mes të universit për të treguar njeriu që toka ka një lloj përkujdesi të veçantë që nuk e ka asnjë lloj krijese tjetër. As dielli, as hëna, as yjet e mëradh. Toka ka një përkujdesi të veçantë, tepër të veçantë në univers. Edhe gjithë kjo tregon që përderisa pas një përkujdesi të veçantë, që është Allahu subhanahu wa taala i vetëm i cili meriton të adhurohet, sepse kjo është përkujdesja e tij. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar dhe argumentet e qiejve, thot inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Thot me të vërtetë në krijimin e qiellit dhe tokës, edhe ndrimin e natës dhe ditës, ka argumente për të zotët e mendjeve. Për ata të cilët meditojnë, argumente për çfarë? Argumente të cilët tregojnë që vetëm Allahu është ai që meriton të adhurohet, askush tjetër veç tij. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar që një par argumenteve të tij është dielli dhe hëna. O min ayati al-layli wan-nahari wash-shamsu wal-qamar. Për argumenteve të tij është nata, dita, dielli dhe hëna. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Mos i bëni sejdë diellit dhe as hënës. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Por bëni sejdë Allahut që i ka krijuar ato. Allahu i mëdhëruar me anë të tauhidit të parë, njohje si vetëm Allahu është krijues dhe furnizues dhe rregullues të gjëje, i kalon njerëzit tek e dyta që është përderisa vetëm ai është i tillë, vetëm ata adhurojnë, vetëm atij drejtohuni. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka përmendur në surën Naml këto argumente dhe i ka përfshirë ato në disa ajete. Fillon thotë Allahu subhanahu wa taala: Amman khalaqa as-samawati wal-ard. Kush ai që krijoi qiellin dhe tokën? Wa anzala lakum min as-sama'i ma'a. Dhe u zbriti juve nga qielli shi. Fa anbatna bi hadaiqa dhata bahja. Dhe mandet i shiu thot mbin kopshte të bukura. A ilahum ma Allah. A ka të adhuruar ti të me Allahun? Bel hum qawmun ya'dilun. Thot ata janë popull, janë njerëz që i barazojnë me Allahun dikë tjetër. Tregon Allahu më dhuar gjithë të krijim, kush e bëri Allahu subhanahu wa taala? Atë a ka të adhuruar ti me Allahun? Pastaj kalon në një formë tjetër argumentimi thot: "Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasi wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahum ma'a Allah." Thot kush e bëri tokën të palëvizshme? Kush e bëri që në rrugët e tokës kalojnë lumejt? Kush bëri që malet të vendosen në tokë? Dhe kush vendosi pengesë mes dy deteve? Pastaj thot, a ka të adhuruar ti të me Allahun? Domethënë përdesë pyetje retorike njëra pas tjetrës, për të thënë njëri kush i bëri to, nëse të gjithë thonë po i ka bërë Allahu, atëherë a vlen që të adhurohet dikush tjetër me Allahun subhanahu wa taala? A vlen që ti lutesh dikujt tjetër përveç Allahut kur ai tjetër është krijesë me fillim dhe me fund? Sikurse nuk e pati në dorë fillimin e vet, por e kishte Allahu në dorë fillimin e tij, nuk ka në dorë as fundin e vet, ajo më të ketë në dorë fillimin dhe fundin e të tjerëve.
Pastaj thot Allahu i madhëruar: amma yujibu al-muttarra idha da'ah wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Thot, kush është ai që ju përgjigjet lutjeve tuaja kur ju jeni në vështirësi? Kur njeriu ndodhet në momente të vështira, kur qielli është pllakosur mbi tokën, edhe i duket njeriu sikur nuk ka ngelur më jetë për ta. Kur njeriu është në momentin më të vështirë të jetës së tij, kur i vijnë rreziqet nga të gjitha anët, kur e ka humbur shpresën për të gjithë krijesave, në ato momente i drejtohet vetëm kushtot, vetëm Allah, vetëm o Allahut. Kush i përgjigjet njeriu në ato momente përveç se Allahu subhanahu wa taala? Tregojnë dietarët, ka qenë një person në kohën e sahabëve edhe shkon në udhim. Dhe rrugës po u thonte vetëm e takon një kusar. Edhe i thot: unë do të vras. I thot ky personi: merre pasurinë time dhe më lër tiki. I thotë: jo, unë do të vras patjetër, thot. Pasurinë kam të marr. I thotë: ai përderisa ke bërë ndonjë të më vrasësh patjetër, atë më lër të fal 2 rekat. Dhe fillon fal 2 rekat dhe i lutet Allahu subhanahu wa taala me sinqeritet në ato momente. Këtë histori ka treguar Ibn Qayyim në librin e vet Jawab al-Kafi, përgjigja e plot ose dawa, shërimi dhe ilaçi, ose ilaçi dhe shërimi, si është për këtyre në gjuhën shqipe. Thotë i lut Allahu subhanahu wa taala dhe pa mbaruar selamin, pa dhënë selam akoma, thotë vjen një kalorës i veshur me rroba të bardha. Dhe i afrohet atij personit kusare dhe godet ata me hesht. Mbas i jep selam, e pyet ky person, thotë: kush je ti? Thotë: o robi i Allahut. Thotë: unë jam një melek, më ka dërguar Allahu nga qielli i katërt, mbasi Allahu dëgjoi lutjen tënde kur ti u lut atij në këto momente të vështira. Ky është një rast. Edhe mbase shumë për nesh kanë provuar raste të tilla, kur ata janë lutur Allahu subhanahu wa taala me sinqeritet. Madje Allahu i madhëruar edhe mosbesimtarëve, kur ata ndodhen në momente të vështira dhe i luten Allahu subhanahu wa taala me sinqeritet, Allahu e pranon lutjen e tyre. Që ta bëjë atë pranim lutjes si argument kundër tyre, kur ata të jenë mirë. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allahu është ai i cili ju bën ju të hesni në tokë dhe në det. Hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha. Derisa do ata ecin me anije dhe lundrojnë me një erë të mirë dhe gëzohen prej saj. Ja'at harihun asif. Atë u vjen një erë furtune. Wa ja'ahum al-mawju min kulli makan, dhe u vin dallu nga të gjitha anët. Wa dhannu annahu muhita bihim, dhe ata mendojnë se ata janë të rrethuar nga të gjitha anët, do vdesin. Da'u Allah mukhlisin lahu ad-din, ata i lutën Allahu subhanahu wa ta'ala me sinqeritet. Lein anjaytana min hadhi lanakunanna min ash-shakirin. Nëse ne na shpëton nga ky moment i vështirë, ne do jemi për falënderuesve. Falamma anjahum idha hum yabghuna fil ard. Dhe kur ata i shpëton Allahu i madhëruar, ata bëjnë padresin tokë. Ja ayuhan nas, inma baghyukum ala anfusikum mata' al-hayati ad-dunya. O njerëz, padresia që ju i bëni vetëve tuaj është vetëm kënaqësi e kësaj jete. Vetëm kënaqësi e kësaj jete, pastaj do ktheheni tek Allahu subhanahu wa taala në llogari. Kështu Allahu i madhuar i sill argumentet për njerëzit që ata zgjohen nga gjumi dhe të kuptojnë se kush e meriton adhurimin. Por do treguar njerëzve kush u përgjigjet juve o njerëz kur ju jeni ngushtë përveç Allahu subhanahu wa taala. Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Kush i përgjigjet atij që është në vështirësi dhe e largon të keqen, a ka të adhuruar tjetër me Allahun? A meriton dikush tjetër që ta adhurohet përveç Allahut subhanahu wa taala dhe që njeriu t'i drejtohet atij dhe t'i përgjërohet sikurse duhet t'i përgjërohet Allahut subhanahu wa taala? A ilahum ma Allah? I bën Allah pyetje logjikës së pasë njerëzore që njeriu të zgjohet nga gjumi, por shumica e njerëzve janë në gjumë dhe nuk zgjohen. Edhe argumentet e tjera të tilla të cilat tregojnë në formë të prerë që Allahu subhanahu wa taala është i vetmi i cili e meriton të adhurohet. Sepse ai është i cili ka krijuar, furnizon krijesat, ka dorë dëm dhe dobinë e tyre,
edhe ai është I cili ka emrat e bukur dhe cilësitë e larta. Allahu I madhëruar është ai që meriton të adhurohet, jo vetëm sepse ai na ka krijuar neve, por dhe sepse ai është I plot në të gjitha aspektet. Dhe shikoni njeriu. Njeriu me natyrën e tij e do diçka të bukur, diçka të mirë. Kur shikon një person që ka dije, e do për dijen e tij. Kur shikon një person që është I bukur, e do për bukurinë e tij. Kur shikon një person që është I fortë, e do për forcën e tij. Kështu e ka krijuar Allahu njeriu. Po kur njeriu e njeh Allahun e madhëruar dhe e di që Allahu subhanahu wa taala është më I bukuri, edhe emri I tij është El-Jamil. Po kur e di që Allahu është I plotfuqishëm dhe emri I tij është El-Qawi El-Matin. Po kur e di që Allahu subhanahu wa taala është më I urti dhe emri I tij është El-Hakim, që çdo gjë e vendos në vendin e vet. Po kur e di që Allahu I madhëruar nuk I bën pa drejtësi askujt, dhe çdo gjë që vepron ai me krijesën e tij është ose drejtësi me ta ose mëshirë. Kur njeriu e njeh Allahun në këtë lloj forme, nuk I ngelet gjë tjetër vetëm se që ta adhurojë atë, dhe ti nënshtrohet atij me zemrën e tij, me një dashuri të plotë që nuk I takon asnjë tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Këto janë argumentet që I jep Allahu subhanahu wa taala për zotë të mendjeve në Kur'an, edhe I ka shprehur profeti sallallahu alaihi wasallam duke u lexuar ato njerëzve, argumentet para të cilave nuk I ngelet njeriu vetëm se dorëzohet, edhe nuk I kundërshton ato vetëm se ata të cilët janë mendim dhënë, edhe janë kryer nexh përpara argumenteve të Allahut subhanahu wa taala, me anë të cilës, me anë të kësaj kryenërsie, ata do meritojnë xhenemin. Lutë Allahun e madhëruar të na bëjë për një suës të vërtetë. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'd. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an u ka treguar njerëzve argumente të shumta për madhështinë e tauhidit, edhe për poshtërsinë e shirkut, me të gjitha llojet e vet. Edhe u ka sjellë dhe shembuj, me anë të cilave Allahu subhanahu wa taala u parafërson njerëzve shëmtinë e madhe që ka shirku. Dhe u parafërson që të përpiqen sikur po e shikojmë sy të tyre ta kuptojnë tauhidin dhe madhështinë dhe bukurinë e tij. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal." Ne kemi sjell për njerëzit në këtë Kur'an për çdo shembulli. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Wa darabna lakum al-amthal." Ju kemi sjell juve shembujt. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal." I kemi sjell njerëzve në këtë Kur'an për çdo shembulli. Fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Por shumica e njerëzve këmbgulën tek kufri, tek mohimi. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhëruar: "Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa 'alimun." Këto janë shembujt që I sjell Allahu i madhëruar për njerëzit dhe ato I kuptojnë vetëm dietarët. Vetëm njerëzit e ditur të cilët e njohin të vërtetën. Edhe shembujt më të shumtë që ka sjell Allahu i madhëruar në Kur'an janë shembujt e tauhidit dhe të shirkut. Edhe ato janë shembuj që me të vërtetë e meritojnë që njeriu të qëndrojë në to dhe të meditojë thellë, sepse ai që mediton në to është njeriu me logjik. Ai që mediton në to, ai është dietar I vërtetë. Edhe ai që I kupton ato, ai është njeriu I fituar tek Allahu subhanahu wa taala nëse I zbaton ato. Ka thënë Allahu I madhuar në një prej shembujve, e këto shembuj do përmenden inshallah në hutbën e ardhshme. Një prej shembujve ka thënë Allahu subhanahu wa taala për çështjen e tauhidit dhe shirkut. Thot daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fima razaqnakum fantum fi sawa takhafunhum ka khifatikum anfusakum kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Allahu madhruar ju ka sjellë juve shembull Allahu subhanahu wa taala shembullin e shirkut, shembullin e shokvënies dhe barazisë që I bëhet Allahu madhruar në adhurim. Thot ju ka sjellë juve shembull prej veteve tuaja. A keni ju flitu për skleprit? Do shikoni të skleprit, por një person e blen një skllav dhe e bën pronë tij. Dikur ka pas sklepër, sot nuk ka sklepër më. Kur ka pasur, njerëzit e blinin me parë sklavin dhe e përdorin atë për punën e tij. Edhe thot Allahu I madhëruar: a keni ju thot ndër sklepërit që keni ju thot, a I keni në një prej tyre ortak në pasurinë tuaj? Do më që skllav, të cilin ti ke bler me lekë, dhe është prona jote. A është ai ortak me ty në pasurinë tate?
edhe në pushtetin tënd, edhe drejton siç drejton ti dhe urdhra si puna jote kur është skllaviot. Dhe a keni ju frikë prej tyre, prej robërve, domthonë prej skllavëve tuaj, siç keni frikë prej rivalëve tuaj? Thot Allahu i madhuar në fund fare, kështu ne u asnjërim argumente për ata që kanë logjik. Tregon Allahu i madhuar që shembulli i atij që i bën shok Allahu i madhuar, shembull, ky është shembull. Shembulli është si një person i cili e ka blerë një skllav. Dhe skllavi i tij përpiqet që të marrë rolin e zotërisë. Edhe e merr pasurinë e zotërisë pa pyetur atë dhe thotë unë jam pronar. Edhe fillon zotëria vetë ta ketë frikë atë. Kjo gjë s'ekziston. Se tregon Allahu për treguar njerëzve, por nuk ekzistoi kjo, atë ndërmjet Allahut dhe krijesave në mënyrë më absolute nuk mund të ekzistojë. Kur ndërmjet krijesave nuk ekziston, nuk ka mundësi që një person të ketë sklavin e tij edhe ai të jetë i barabartë me të ketë në pasurinë që ka zotëria e tij, të ketë ai të drejtë bëj çfarë do me ta. Të urdhëroj siç urdhëron zotëria e tij. Thotë o njerëz, ju se pranoni këtë gjëje me skllavërit tuaj. E si e pranoni ju këtë gjë me Allahun subhanuhu teala? Si pranoni ju që një krijesë, e cila është krijesë, ka fillim dhe ka fund? Si pranoni që ta barazoni këtë krijesë që është pronë Allahut, ta barazoni me Allahun që është krijuesi dhe posëduesi çdo gjëje? Kur ju nuk e pranoni vetë tuaj që skllavërit tuaj të ngrihen në gradën tuaj, këtë nuk e pranoni. Atë si pranoni për Allahun shok? E si të shembull Allahu subhanahu wa taala për njerëzit që logjikojnë. Kjo tregon që ata njerëz që nuk e kuptojnë këtë shembull. Dhe nuk përfitojnë prej tij rëndësinë e tauhidit, ata nuk logjikojnë. Dhe kjo nuk është e rëndë, mos duket kjo fjalë që po them rënd, se kjo është fjalë e Allahut. Thot kedhalik nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Kështu ne I shpjegojmë ajetet dhe I sqarojmë ato për popullin që logjikon. Kjo tregon që ai që nuk I kupton këto argumente, ai nuk logjikon. Edhe kjo është gjendja e shumicës banorëve të zjarrit. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ata kanë zemër, por nuk logjikojnë me to. Po ti kuptojnë ata argumentet e Allahut, do bëhesh besimtar. Por nuk I kuptojnë, pse se nuk duan të kuptojnë, nga që janë të zhytur në dashurinë pas dunjas, pas idhujve. Për shkak të gjunafeve të tyre dhe pislikut të tyre shpirtëror, Allahu subhanahu wa taala I ka çuar ata në këtë pikë, sipas asaj që meritojnë ata me urtësinë që di Allahu subhanahu wa taala tek ata. Nusë Allahu në madhëruar, na bëj për një mësues të vërtet, na bëj për atyre që kuptojnë shembull që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, dhe shembull që ka dhënë profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe të sakta për rëndësinë e tauhidit edhe për peshën e rëndë që ka shirku dhe shëmtinë e madhe që ka ai. Së fundit vëllezër, po bëjmë një thirrje për xhamin ton, thirrje për atë që dëshiron të fitojë sevapa tek Allahu subhanahu wa taala, për arsye se, domethënë siç e shikoni alhamdulillah, e lehtësoi Allahu subhanahu wa taala ngritjen e kësaj xhamie dhe ngritjen këtyre katëve, dhe shpresoj që çdo person I cili ka dhënë edhe do japi të shkruajë sadaka rrjedhse për të, edhe mos vdekjes tij, përderisa në këtë xhamia adhurohet Allahu subhanahu wa taala për mendjen e tij. Për arsye se janë duke u bërë akoma disa rregullime dhe normalisht shikohen, edhe vëllezërit kanë punuar dhe kanë marrë dhe borxh gjithashtu, domethënë janë disa punime të tjera të cilat duhen bërë për të plotësuar. I lutemi vëllezërve kush dëshiron që të fitojë sevapet tek Allahu subhanahu wa taala, diçka sadopak. Ajo sadopak ka vlerë të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, që një person I cili jep sadakan me të djathtën e tij, I jep për Allahut, e merr Allahu I madhëruar dhe e zmadhon atë, edhe e bën atë sa një mal I madh. Ky sevapi sadakas është si punë e grurit, që njeriu e hedh një kokër gruri në tokë. Edhe prej kësaj kokre gruri mbi një kalli. Prej këtij kalliri mund të dalin 10 kokra, 700 kokra, mund dalin shumë, sa do Allahu subhanahu wa taala. Kështu është puna e sadakas. Një person jep pak, edhe Allahu ja shton ja shumon si punë e grurit dhe më shumë. Dhe ky është një shembull që ka treguar Allahu i madhuar në Kur'an për çështjen e sadakas. Prandaj jepni që Allahu subhanahu wa taala t'u jap, jepni që Allahu i madhuar t'u shuaj zjarrin e gjunafeve tuaja, se çdo kush bën gjunafe, dhe më I miri gjunafçar është që pendohet,
dhe mënyra më e mirë për të penduar, mënyra më e mirë për të penduar është njeriu të jap sadaka, me anë të cilës ai shpreson tek Allahu subhanahu wa taala shpërblim dhe shpreson vazhdimin e shpërblimit dhe mosdhëkjes tij. Allahu në mëdhur ta bëj për të që japin dhe të tregon kopras se nga shpërbimi i